tjetër, një Vlla, aneks. E di pse? Shikoj tash. Në radhë të parë, pra Partia Demokratike është një makinë Shelby, shumë e mirë, po që nuk nxirret më në treg o vlla. Është për relike, ma në shtëpi. Ta lësh aty në muze. Dikur në Merre edhe 91-shin, si Ferrari ti. dikur në 91-shin disa ish komunist u ndërgjegjësuan që komunizmi ishte keq, veshën pardesyt gri dhe dolën bën antikomunistin. Do tregojmë, do t'i themi edhe mua kur të vete 50 vjeç, do t'i them fëmijës tënd, fëmijës kullurit, kam qenë edhe xhaxhi tek studenti dhjetorit. Se ku do ta marri vesh djali kullurit? Unë do e me thinja, do ngre dhe unë, si del sot 85% e njerëzve pas kanë qenë në dhjetor, student dhjetori, të gjithë. Të gjithë u ka dalë njëri me Ben Meçe, me X, me Y, çfarë do lloj spioni mundshëm vlla ka qenë aty. Ideja është këtu vlla. Që Jo, spiona kanë qenë kullur, është e vërtetë jo. Kanë qenë Ky episod u mundësua nga Red and Black Motors, Stone Mountain Law, Stax Consulting, Eden Decor dhe stacioni Librarisë.